dobë. Snaj pjerë kam e këtu. A momenti i kamera, mas kena kamera, Faruk. Ta erë më zukur metra anglesht, dikur të gati që këni modë 6 metrë se kesh vija. Sko mu metra, Faruk. Olo, kesh jo vija. Faruk, dhe gjëmë, sko mu metra. Ta është sistemi GPS-it. Ashtë sistemi digital që i bënë motjet. Gjodozike. Për cilin ajë në kohë ato metra, ato kohë milimetra. Po vijat e gjashtë me qyqit një, me se bërë? Me gjodet e në qita tu, me milimetra. Kur, jaj. Se vori, dëgjëm, vori ka morë kjo. Po, që këtonë, dëgjëm. Kena bisedu bashkë me të vorit. Ata kanë thunë që na nuk kena kamera mra pa porta. Dëgjëm. Kjo vija ku që pun del ma drejtë si kjo vija bardhë. Unë mu i mos me pomi ishtë të sytë së shohi njëjtë. Cila vija bardhë? Kjo bekem. Jo, të mbere vide ku që bire të bora del mirë. Ka e? Po, normal që bëjtë të mundë të... Mosë më shte mu gjua për të televizioni. Po, mos dhe se... U është ki që ka me dollë, jo ta e. Se që kjo vija e ku që, qitet kërdini me qëto qëtu. Që kjo qëtu? Qëtu e kje 6 meshin ma shkur, qëtu e kje ma gja. Po s'ko që e lungë do taj rec. Që për ta s'pjegoj? Unë për t'kaldoj që ashtu është. Unë e isha pikrisht të pjesë e avorit e këna shiku këtë pjesë. E këna shiku 6 meshin e lopit ashtë sakt. Me milimetra ashtë. A ta thënë kondi kamerës. Dë gjëmë, me qa... Thënë dvorit që unë nuk mojme i pjesën e vorit me komentu se të janë përgjitë. Ja, nëse ka pu vorit si ka bimë, mëna pas ka marë pusin njëre. Dëgjë, ata thënë që pjesë e kondit kamerav, nuk ko kamerat mëro pa portav, edhe pjesë e kondit e ka vendosë këtë vikë kështu. Jo që 6 metë që është gabim ishtë. Jo përse së është gabim, Faruk. Salvirti vete ka spjegu. Këtu, në emision ka thonë që gjitha fushat është doshë me regullu që me implementu. Okej është, po të vija që aty dyshimi është anina. Po fushat e me vija është arsem, po përshkak vijave e në regullu është arsem. Kur është pranu që ke fush? Po, nuk... A e në qitë kamerat që të, kur e pranu fusha? Nuk prekem re vijat, Faruk, nuk prekem vijat. Ja, po që kamera ma se pas ka që shtëra në vina, ku në që të kur e vëmohat fusha në fillim? Po nuk e di ju në atë pjesë. Jo, ta shkallëzëm a muma se pëtë dinë pra që përdu vore kapim. Kallëzëm a qëto proju ty. A qitë që tu kamera në fillim kërë ka motë fushën vore. O Faruk, kjo është rast. Që se ka qitë 3 vinë atërë, pra. Pe ka qitë mas 5-10 gjira. Ja bek specifik. Moni. Moni se vëlloj kjo së bëheq, mos në një kërë se kjo të merë. Po edhe... Dë mu pajtu më realit, rësh gabim të herë. Po gabim është i pjesë e kamerës, kuptam. Jo pjesë e vorit. Nështë ta ka ndryshu, Faruk. Pjesë e kamerës, Faruk. Po së dryshën dhe që ato e kamerës gjithë, që ato e veni kamerës, nuk mund të ndryshu. Sa me rrota është ta e veni kamerës në mërdora, me shti ka dushti. Nështë ta ka ndryshu. Po i shfarë ndryshu unë, po që shko me ndryshu, e me rrota është, që ato është ta e. Që ato e kime e hypë. Jo, do të gjërë, pjesë e kamerës ku hypë, të kuptam, pjesë e shenjëzimit, që është njëra digitale për më vrejt, më prejkë cilë e tonë është të pësajtë. Shef Faruk, vija dhe tëtë, a është doshtë vija me qërë teritori i treti cili përshifet i lopit të, që është mrena, apë këpëton? A pi shef, a doshtë vija me qërë atje? Herë, që ke vija e kuqe. Dëzëm, dëzëm, leti këtë sërë pëtë... Gjërësia e vijes kuqe me vijë në borë që të qatë jo njëjtë. Që kjo viju dorsh me kun qito. Në moment që shkun qito, që kjo viju shkun drejt, Faruk, ti jem t'jort. Tila. Që kjo viju prejk ty, tu dorsh me kun këtëmi prejk, për me dorë këva. Se ka t'jort. Qysh, me kun që kjo viju e kuqe që ko, e më t'u bot që t'u 5 metra që t'u një vreta. Jo, vretajr, jo, po që kjo ashtu. Po logika ashtu, ashtu botat e kuqe më drejt. Faruk, që lejtori i lopit. Që edhe në t'ju tregoj, se... Tajr, në mëna pak që bëhet Tajri ato që t'je bëhet 5 metra. Qysh u këtu i lopit si Arsenali? Kjo vija bëhet piktuit macet pak ma shtrem, tash mujme ka bujt. Po në po thëm qajo vijun jo me ty.